preț-a ales ale mie, să cum noi. Na, taș. O, pe, falemândire, o mări, mări, shumë, shumë, falemândire, shumë, shumë. Gjoj, me gjithë shpirt, falenderoj, se s'ma ke pranu fëlluvin me të falenderu kështë në privat, shë që me gjithë shpirt, falenderoj te i për, e së di as kush i as qka i shumë, shumë, falemendirit për te i se... Në qka është një? Së për tu shumë, zëtë... Edhe mu shumë falemendirit për te i. Edhe mu ka së për tu te i për. Po, vala. Respekt për që vala. Kinje. A kinje s'di. Diçka po, vala. Visa unë në bukë, në bekën zë nge. Harë një, s'ke bashkë. Oso mi po tri që që këtë dëks. E në dhe që? Në nëllë krahe, në unë është që po tri ka? Që është aja? Palma? Bë. A, lë. Kushe lëja? L.A. Liu pa Murica. Los Angeles, kaka. A, një qështu kalzoni se kështu u do për pa. Ja, që të kënë zëllim, që të agënë zëllim. Zëgënë zëllim. Vësë të me ndoj që të lusë, ma? Ku atë paskaro po ma si vlovi te, ma? Kujna? Se? Kuj ki me njës? I kam këtu, pëse? Ja, la s'pishë. Asë në tutë si më këtë shë? Ja, la qëresht. O në kërë më e kështë? A jë të po zhive? E dhe qështë? I ka rao fa ma krejt ve goti, edhe mu ka rao diqish për tuke, vish nakshëm diqish. Ope, palim dirit, beauty, thank you, Dona. Ku i bomba, atomike? Bas, slave, mjallet se bëhe. Pa forti këm bo vejtla da. In der Schweiz war es sehr gut, ja, danke, und ja, ich würde sehr gerne leben. O, gëmë, kur po kam takim me ty pasha rapë si baj që shtë vejt, latë ka shmirë. Zipse, vyq kur të motej këti... A, e qëmë të përme për 1 milion lajka, respekt. E dhe me të tjua, që me bo ta shtu tjeta, që me bo, blablabla... Që shtu është tjeta, që me bo? Po që me bo, i dikuna i bje poma, dikuna apet që shtë naltë. Mun ka të bo, ba, po fësha sa ma naltë. Fjolla ti nga vesh zëvë të dika shku. I kështë që... A po më shini sa najt, eee... O të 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 në ote. Nita dhe Beha, pëndire, beauty. Hej, atë vjeni në ote, asë për gjenë. E që ka vëtë? Se karo famë. Rat, falimde. I të karo, foma mund, karo më rica shkel. A vënin, o ferat! 1650 pik për x-dysh. O, vio, posh familjen gjolli. Ku ke ndryshu krejt, ku ke bo... Ma zvet, zemër e barë falimenderit, dhe ti e më fejë falimenderit. Petë bashkë njësë.
Po thot, më ka rëva fama, po thot, më rësujen. Si ka të zënë që më të fama. Për dhu, këtë të fëmë ditë. Ajma. O, fi, faleminderit, besir. Besir. Mos. Shkuj të alojnë banje që të foqë. Që është dushë? Ili, faleminderit. Po më shku me lo foqë e bëndu këtë të një umeket të shirkë. A në rje që është? Ja, ju, se unë ka putë besiri. A besiri, unë e mi me ko qika ju te. Qyre, farë njëri. Qa përpan gjejse, smink dhe. Prit, bre, ta marë që të një palu të fshi. Se unë e se lokshtë, mos më kesh e besiri. Kuku, për fat kesh a pet palu më të sjanë. Luna, për më bërë. Kukukuk, lele. Se bërë. Lele, se gjitha. Që pëllumen, edhe më fshi me pëllum të lakt, unë e prapja me bukur. Shere. Kuku pre, du me plos, që përfshi se prej me ka. A dë nëra mësë nga përës, mësë bë një eksi, spem këtu. Që e fshinë, i pashtër, shkë për të grunë tonë, mës për të gratë unë. Që në respekt të tënde. E fshinë krejtë. A gjithë të rëftinë, se dhe sejhan, leta, në gjenetas, së angustilori, fejmë dhe që në të tënde. Erlit. Kuku granitit tash. O granit! Ik mërë. Ja, veç me loqë të palu, më se po më vika shpesh. Ka të në orë. Pepe, ratë, besirë, ty stanë faliminderit besera, beauty, shë. Aurel, faleminderit shumë krejt dhe përveç besirit heq. A dojnë më bëmdo pej partnerit tama? Pej shukit, ti shukit tam? Hej, shuki. Që i mërzit o shuki jem? Së mërzit. Ano, s'ja mërzit. Hajtë të i tamë, unë e besirin e shtina më bërtë. O, ka të nërë, faleminderit, sa hitë plisi. Qa ki bre, unë e ajgore bonas. Zbuna ajgore. Zbën a i gore dhe mo, që këmë fajrë në? Këmë si më të këmë për gjë? Më të më qëni qësi dhërota.
Zi? Ce-ți zi? Ai de X-dush. Ata tuk kan flejt, më fala. Ju keni flejt se keni muqu heret. Na flejna dhe quo me heret për neve së problem. Hajde 35 lule. Arjit, faleminderit. Qyri, kush ka me flejt? Tio, hajde go sleep. Goto, o, kotra i pasna, që të shi bëj dhejt edhe të fan. Ta bajon e tje, pletërej, pletërej, guni. Shlapen, shlapen, guni. Edhe, kër të shi se u palun prej. Edhe 20 lule. A, unë kërë këm pletësu, mati. Këj lip ka 20 lule.